Përderisa nuk hiqet dorë nga marrëveshja me Bullgarinë, VMRO dhe PMN nuk do t'i mbështesë ndryshimet kushtetuese. Ata shprehen se nuk janë kundër që bullgarët të jenë pjesë e kushtetutës, por sipas tyre marrëveshja është asimiluese dhe duhet të hiqet. Kështu potencoi kreu i opozitës maqedonase Hristian Mickoski në briefingun e sotshëm me gazetarët. Nesër do të filloj mbledhje në shkrimeve për pyetjen e referendumit. A jeni për ndërprerjen e vleshmërisë së ligjit për ratifikimin e marrëveshjes për miqësi, qinjësi të mirë dhe bashkëpunim midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, të shpallur në gazetën zyrtare me numrin 12/2018, nga 18 janari 2018, të cilën VMRO-ja e shpalli mbrëm pas vendimit të Komitetit Ekzekutiv të partisë. Ndërsa të parët që do të hedhin në shkrimet janë deputetët e VMRO-s, Mickoski thotë se ky është testi më i madh për popullin maqedonas në historinë e re, ndërsa kërkoi ndihmë edhe nga pjesëtarët e komuniteteve tjera në referendum, si atyre të shqiptarëve, turqëve, romëve dhe të tjerë. Mickoski edhe një herë përsëriti qëndrimin se identiteti maqedonas është sulmuar me traktatin e miqësisë me Bullgarinë dhe se përparimi i vendit në negociatat me BE-n do të varet prej negociatave të Komisionit për çështje historike. VMRO-PMN nuk ka asgjë kundër që qytetarët bullgarë të jenë pjesë e preambullës, por me atë që Bullgaria ka treguar se është fqinje mirë, sipas kreut të partisë. Ata pretendojnë me këmbgulje se gjua maqedonase dhe qytetarët maqedonas nuk ekzistojnë. Për të pasur referendum, duhet të mblidhe 150.000 nënshkrime dhe të kalojnë në procedurë parlamentare, ndërsa për të qeni suksesshëm, duhet të mblidhe 910.000 nënshkrime, i cili pritet të mbahet në pranverë. Nëse referendumi rezulton i suksesshëm dhe duhet të praktiset marrëveshja me Bullgarinë, Mickoski thotë se mund të negociohet një marrëveshje e ri, por edhe negociatat me BE-n mund të vazhdojnë. Nga ana tjetër, për referendumin e VMRO-s, partia në pushtet LSDM thotë se iniciativa për një gjë të tillë është vendim personal i Hristian Mickoskit për të shpëtuar kolltukën e tij. Sipas tyre, pasi dështuan të gjitha gënjeshtrat për bullgarizmin dhe asimilimin, tani Mickoski dëshiron që përgjegjësia për dështimet e tij të bjerë mbi anëtarët e partisë.